Shërbimet meteorologjike dhe emergjencat civile informojnë se gjatë datave 30 nëntor, 4 dhjetor 2017, moti në të gjithë territorin e vendit do të përkeqësohet dhe priten rreshje shiu me intensitet të lartë, të cilat mund të sjellin përmbytje. Sipas njoftimit, rreshjet maksimale i kalojnë vlerat e 100 mm në 24 orë. Nga llogaritjet paraprake, këto rreshje pritet të sjellin përmbytje në lumenjtë të mëdhenj, përveç vërshimeve të lumenjve të vegjël dhe përmbytjeve urbane në varësi të gjendjes së kanalizimeve në qytetet kryesore, si Tiranë, Lezhë, Durrës, Korçë, Berat, Vlorë, Fier dhe Gjirokastër. Qarqet më të rrezikuara janë Fieri dhe Vlora. Drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile udhëzon prefektët e qarqeve, drejtuesit e bashkive, drejtuesit e institucioneve qendrore rajonale dhe vendore për marrjen e masave urgjente, si mbledhjet e shtabeve të emergjencave civile, të bashkëpunohet për mbajtjen e akseve rrugore të hapura për qarkullimin e mjeteve, të kontaktohen drejtuesit e policisë së shtetit për monitorimin e akseve rrugore dhe për mbajtjen hapur të tyre. Me OSHE-n të bashkëpunohet për mirëmbajtjen e linjave të furnizimit me energji elektrike të komunitetit dhe në mënyrë të veçantë të furnizimit të hidrovorëve, ujësjellësave të qyteteve dhe fshatrave, të angazhohen strukturat për mbikëqyrjen e nivelit të lumenjve dhe të forcojnë argjinaturat në pika të dobta, të sigurohen ujësjellësit dhe tubacionet e furnizimit me ujë të pishëm për problemet që mund të shkaktohen nga përmbytjet. Gjithashtu t'ju kërkohet njerëzve të shmangin qarkullimet e panevojshme për minimizimin e lëvizjeve, veçanërisht të fëmijëve të mitur e të pashoqëruar.